Edhe përkundër zërave dhe kritikave që Partia Opozitare e Maqedonisë e Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë lëshoi ditë më parë se Bashkimi Demokratik për Integrim po punon për të ikë nga zgjedhjet. Nga Partia Shqiptare në pushtet informojnë se Bashkimi Demokratik për Integrim po punon në zgjidhjen e pikave të nënshkruara në marrëveshjen e fundit të Përgjino Dyshit dhe se Bashkimi Demokratik për Integrim është e gatshme për të marrë pjesë në zgjedhjet e 11 dhjetorit. Në anën tjetër gjithashtu theksohet se Bashkimi Demokratik për Integrim mbështet fuqishëm prokurorin speciale. Bashkimi Demokratik për Integrim mbështet fuqishëm punën e prokurorisë speciale, që në mënyrë të pavarur dhe profesionale të zbartë të gjitha dyshimet e dalë nga përgjimet. Sa i takon buxhetit, vlerësojmë se duhet respektuar ligji për buxhet dhe nuk duhet rrezikuar që vendi të mbetet pa buxhet për vitin 2017, duke pasur parasysh se zgjedhjet janë paraprak për më 11 dhjetor dhe nuk ka afate të mjaftueshme ligjore që të lihet i njëjti pas zgjedhjeve të dhjetorit, kupton Bashkimi Demokratik për Integrim.